Parandjenj, pa ta pas parandjenj që është çun. E dija rëpt e motra që është çun. Nëse më vinë të shtëpia Denisa, njerëz të shtëpisë time. Papi, ku sa të mamish? Qa do? Ku sa të mamish? Qare? Sa të mamish? Kush, atë më the? Jo, sa të mamish? Çanta mamit. Jo, Se di më dha ku është çanta ma. jo, sa të mamish. Po që do çantë di? Po çfarë do çantën e mamit më? Jo, sa të mamish. Po çfarë do çantën më dha? Ti je çun, ç'i do çantat e mamit? Do me marrë lekët. Do me marr lekët. e? Do leke. Po, Po çfarë do lekët? unë këtë biku. Do ikësh te biku e. Po, Po mirë më dha. Po ishe te bigu. Po ishe te biku, po është mbyll më biku më shok. 30.000 lekë argjeti ke bigu. 30.000 lekë ti tu harxhu te biku ti. Ti ma currat, ai është vogël. unë këtë biku. Do ikësh te biku. Po mirë pa bëni reklam biku të merrin e një gjë. Shko atje edhe thuj, jam i famshëm, më jepni pa lek. Që lekët do na. Do lekër, më rëp shtëpi. Vi atje qa mos me i dhën lekër. shef. No. Tregoj papi sa lekë do marr. Sa lek dha mami? 2000. Ma aq lek trajti mami. Jam pak. Unë këtë biku. Do ikësh te biku po të dha pak lek mami. Bigu nesër. Thuj mamit, më jep prap lek, thuj se jam pak thuj këto. Nuk i njeh lekët, aty janë 2000 lekër. Unë këtë biku. Po pra, po, okay, ik te biku, po ke pak lek. Ke pak lek. Mos më shiko. Unë këtë biku. Unë Po pra, po të kanë dhënë 2000 lek të vjetra, ku do ik? këtë biku. Unë. Po me 2000 lek do me ik te biku ti. Mami këtë biku. Po çoje çunin e re, po pse re, do ti çunin ti më shumë se mua? Hajde, nesër ja gjën ato. Pse re, do ke ti më shumë çunin tim se sa mua, çoje çunin, po ka ik 30 herë deri te biku tani. Nëse do rrim orë sekond te biku. Ky kush e ka mësuar me shajt këtë? Pse është tu shajt? Se qa thotër? Qa therë? Është tu na shajtër. Qin shajte ti? Shaj erë? Qin shave? Prit të ngjoj erë. Qin shave ti? Si shave? Unë këtë biku. Po, erdha. Qin shave ti? Unë këtë biku. Qin shave? Unë këtë biku. A, a e të gjutër. Unë këtë biku. Ja pra kur të zbres. Unë këtë biku. Unë këtë biku. Biku. E shajte mami, ke bo gabim. Do biku. Hajde këtu tani. Si shave ti? Më tregoj erë, mu qa fjale tha? Do biku. Unë Tregoja mami. Ma trego fjalën që the. Kush ta ka mësu fjalën e pistë? Biku. Unë biku. Kush ta ka mësu fjalën e pistë? Po le e bikun ti te biku ti, ore minutë e biku. Kush ta ka mësu me shajti? Mos thuj fjalë pista, as si fjalë pistë. Si të motër. Qa the? Si të motër. Ej! Qa të thënë më dha? Unë këtë biku. Do ikësh te biku? Po. Ai më gjutë denarën. Sa ka mësuar në motrës di gjë. Është bëj prapë të më. Ai më gjutër denarën. Duroni se është të ardhë ai, është të ardhë goja fiks. O, qa mostre. A më rëp shpije çoje të bigu. Çoje të bigu se do kapi glokun. Po ka shku 30 herë të bigu, valla, ngelim të bigu, orë sekondë shumë. Me si po pres në vi çuni tjetër, më. Në si po pres o çuna. O Meti Seni, po ku je o i sen? O i sen, o Meti Sen. Po ku je mër Meti Seni, apo vje live me ta digjeneruar karrierën? Apo vje live? 3800 veta live. Grabitje audience, grabitje fame, grabitje. Do iki tani te shtëpia tjetër. Edhe do nxjerr live dadën. T'ja fus dhe dy goda që t'jem pak i karikum që kur të më shofi dado spat, ta bitet, thot o bëbë. A kupton? Meti Seni, ku është Meti Seni? Met Bespremi Seni. Re. Da fusim herë këtë italianën. S'ka ranë koka i alkoholi, është. Je njeriu më i famshëm në planet, o dak, jam njeriu më i famshëm që ka ekzistuar ndonjëherë në trojet shqiptare, nga shqiptarët. A kupton, nuk ka njeri më të famshëm se mu. Prandaj më kanë frikë mu këta të famshëm të bish. A ta thrasim dhe herë Denarën. O Denaro! Si herë nuk ka si rob live më më vdek familja, as i personazh më. TikToku në pikë të hallit. Si ka mundësi, ma thirrni pak atë Bujo Çollopekun ta digjeneroj herë. Bujo Çollopeko është betum familje që do më gjuj thirri të kërko kozakur, se do ta digjeneroj sa të virë. Ja fus dhe dy goda me ex. O vlla, ka maru TikToku shqiptar, nuk ka më personazhe. Me ik dhe unë nga live-i, mos imagjinoje që për shembull t'jap unë dorëheqjen e live-it, iku bishe TikToku, marovi punë. Nuk ka më TikTok për shqiptarët. A kupton? Vetëm unë jam për momentin që e maj gjallë, mos t'jem dhe unë ikën varrikari. Ah, sa smur jam. Ah, sa kam vujtë rëpte motra, 4 ditë kam nejtë spatë çuna, nuk e keni iden se sa kam vujtë. Shia motrën kam... Nuk e keni iden se ça kam bërë në Gjermani, film, film, pasha kokën e familjes, film, rëp. Film, o dak. Që ata që kanë qenë me mua atje e kanë parë. A jam të urrejt, a jam të thënë vërtet, film, që ku e ke Brunën? Ku është Bruno, mafia? Ma thirrni pak atë Bujo Çollopekun, më qa është duke bëj? O Çollopek! Bujo Çollokari, thirreni pak. rë. Më dak vetëm alkohol mund të kem pi. Ku është mafia, ore? Mafia piçka, ku është? Këtë bletë do të kisha të arrisha, jo. Kisha marrë në një avioner. A do mash Ramazan? O vlla.